Dhana që është krejt për 1% diferenca. Po këtë po punoni me dy kompani të ndryshme. Po, ngjashëm si me Kamenicë e Gjilan atje. Ma më me që LDK-ja kaq ka me Tash unë që nuk. Do të me i shpreh ngushëllime Dardanit, po Ku? Me që këto tri komuna mbetet ka mundësi LDK-ja. Istog, Obiliq e Lipjan. Po. Hajt shkom te LVV-ja. Ato katra që kam thanë pa balotazh, mendoj që shkon tutje, Podujeva, Mitrovica, Vushtrria dhe Shtimja. Dhe Shtimja? Po, pa balotazh. Pa balotazh. Po. Ku tjetër? Prishtinë. Në round të parë. Në Prishtinë, në round të parë del e para, në Kamenicë del e para. Në Kamenicë? Po, në Kaçanik del e para. Në Kaçanik? Në Prizren del e para. Skënderaj. Këtu më duket janë të para, gjithsej. PDK-ja? Po. PDK, po, Skenderaj. Edhe e para, jo, e para del edhe në Ferizaj. Jo, Drenasi Ramizi mendoj që del i pari. PDK është edhe ai? Po, munësh si dush. Po Ramizi del i pari. A fiton ajo nuk e di. Se është jashtëzakonisht garë e fortë aty. Si del i pari fiton. Po, po. PDK-ja ma merr mendja që mundet. Kush fiton? Ideja është që Ramiz Lladrovci ka thonë unë jam PDK. Edhe nëse fitoj kthehna në PDK. A, okay. Qysh e dim na për shembull çka ka thonë profa mas dy javëve? E di unë për shkak se i kena edhe fjalët. Po edhe fjalët i kemi. Po. Jo veç ngjyrat. E para, u po them që del i pari Ramizi, a fiton ajo në fund se di. Mirë, mirë, po na kena edhe mbamendje institucionale në këtë fakt. Në Fushë Kosovë del e para Vetëvendosja. Vetëvendosja? Po. Në FK? Po. Në duket kaq në Viti mundet me dalë e para edhe në Viti. Kaq. Në Gjilan, prof. U, Gjilanin mundet me fitu edhe pa balotazh, që është e vërteta, po megjithatë e para del. Po. Pro. Jo, Dardan, unë. Me që ka është profesor, se. Jo, unë po të them diçka që Alban Hyseni është kryetari më i mirë në gjithë historinë e komunave të Kosovës. Pajtuna. Garantoj që s'ko, jo. E pasi nalti po ta njihshe si që njoh unë, unë kom pas fatin e kom pas edhe student. Po e dita që ki pikofet të gjenerata ka qenë, më i miri, po. A po don me hi bas për Vushtrinë? Mund të hymi. A? Mund të hymi bas. Unë e te a him bas, po, që fiton PDK. Po, në Vushtrri fiton vetëm. Po, him bas. Himi. Hajde, lidh. Shansu harekën, se se Jo, që, që, jo, prit, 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 të shembull, Shansu harekën, Marishitën. Pse e në vesh Prit, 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 veç pak, prit, veç pak. Pas rrogat e vitit t'ardhshëm, Si analista në Debat Plus, nëse fiton ky, te emën e merr ky. Unë e marr veç një rrogë te Lirimi kështu, te Dukagjini kështu që s'muj më me rroga. Po që po një drejt aja, nëse. Po ma boja, e i sigurt. Po ti unë nuk e di sa rroga i merr ti. O jo jo, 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 me rrogën e Debat Plusit po thot. Jo, po. Me pagën e Debat Plusit. Profesor, je pa rrugë këtu. Unë jo, ka dalë veç pak. Nëse mos e bëni këto çështje, me rëndësi është ka një kafe me na Ka një kafe edhe me ja qitë gjithëve. Ja, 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 se flet për Jo, se po kandidat, si të pi kafe me ty po kandidat. e vendosmërisë. Si? Unë nga, ose më ka thënë krejt rroga që e ki, se ti ki shumë. Se je edhe profesor edhe në institut. Jo, në institut. Rroga shtona në Debat Plus. Për vitin e ardhshëm. Kush do që fiton? Ja jep. Apo dan? Shiko, për Vushtrri, për tjera s'po thon. Unë nuk hyj në baste të tilla, po një drejt mund më ta. Ja, si ason, po kjo ke me tregu që se menon për një me. Jo e menoj shumë për një me. Po, po s'kam nevojë unë me humbë për propagandë. Është çështje se duket pak jo serioze ajo çështja. Jo shumë serioze këtë kallzon se ki për një me. Një vjetë serioze. Se ki për një me. Po me fituese. Jo, po po se ka për një marr tri rroga. Jo, jo, po për një rrogë ka pul. Shkojmë te PDK-ja. PDK, jo ke, jo, a e kryve me shumë e Skënderaj, Drenase dhe Ferizaja? Jo, në Klinë, PDK-ja ka mundësi rikthehet, e para. Tash, kjo këtu afër, se s'pe shoh. Në Malishevë Nisma. Nisma, Malishevë. Në Suharekë, AAK-ja shkon e para. AAK-ja shkon e para. Po. Në Suharekë. Po.